E falëndrojmë Allahu Gjeleshanu që në mundësoj sot të jemi në një për shpive të Allahu Gjeleshanu. Ecja e gjithë se cilit për jush sot është e bekuar. Qëndrimi është i begatuar dhe lutë Zotin Gjeleshanu që prej kësaj gjumaje dalim të gjithë me mëkatet falura dhe me lutjet pranuar, insha Allah. Tek Imam Buhariu në hadith sakt, transmetohet nga Abdullah ibn Abbasi, shoku i profetit alayhi salatu wassalam. Thot ishim thot në bisedë me dërguarin Allahut. Dhe po na fliste dhe po na tregonte për fenë e Zotit, për madhështinë e Allahut xhaleshanu. Derisa papritur afrohet një person. Nuk ishte vendas, ishte i ardhur nga larg. Dhe pyet profetin alayhi salatu wassalam dhe i thot: "Ja Resul Allahu i dërguari i Allahut me ta sa?" Hyri pra parallë në bisedë. Me njëherë hyri edhe tha o i dërguari i Allahut, kur do të bëhet kiameti? Kur do të bëhet kiameti pra? Fundi i botës kush është? Kur është? Profeti alayhi salatu wassalam vazhdoi bisedën e tij që e kishte nisur. Derisa dikush prej nesh mendoi se nuk e dëgjoi profeti alayhi salatu wassalam. Ndërsa dikush tjetër mendoi se e dëgjoi por nuk i pëlqeu pyetja dhe nuk dëshiron përgjigjen. Mbasi e mbaroi idenë e tij që e kishte nisur me të pranishmit profeti alayhi salatu wassalam, ju drejtua atij personi dhe tha: "Kush pyeti se kur do të bëhet kiameti?" Atëherë i tha përgjigjen: "Idha dhuyatil amanatu fantadhir as-sa'a." Nëse do të shikosh që do të humbi emaneti, përgjegjësia, atëherë prite kiametin se shumë prani, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Ka ardhur kiameti. Në momentin që ne flasim për amanetin, për përgjegjësinë, dikujt prej nesh i shkon mendja vetëm tek prisi ose vetëm tek udhëheqësi, vetëm tek kryeministri dhe presidenti. Vëllezërit e mi, normal që gjithë secili sipas pozicionit e ka amanetin dhe përgjegjësinë më të madhe, por thënia që thot profeti alayhi salatu wassalam është e përgjithshme, është për gjithë secilin prej nesh, është edhe për ty vllajim, edhe për ty motra ime, edhe për mua, për gjithë secilin, sepse gjithë secili ka emanetet e veta dhe ka përgjegjësitë e veta në këtë jetë që i ka fal Allahu xhaleshanuhu. Amanetin neve e kemi pjesë të fesë tonë. Madje po të shikosh në Kur'anin famlar, jeta filloi me amanet. Thot Allahu xhaleshanuhu, inna aradna al amanata ala as samawati wal ard. Neve amanetin më të madh në fillim do t'ja parashtruam që ta mbajnë malet, qejt dhe toka. Por ato nuk e mbajtën ndërsa njeriu e mori përsipër amanetin. Kur flitet për amanetin bëhet fjalë për në çdo rang shoqëror dhe për në çdo fushë në të cilën njerëzit operojnë dhe në të cilën njerëzit punojnë dhe jetojnë. Pra kur shikosh që ka humbë amanetin familje, kur shikosh që bashorti nuk ka amanet ndaj bashortes dhe bashortja gjithashtu ndaj bashortit, kur shikosh që punëdhënësi me punëmarrësin nuk kanë amanet ndaj njëri tjetrit, nuk kanë korrektesë. Kur shikosh që është shumë vështirë të gjesh amanet tek drejtori me nënpunësin e tij, tek mësuesi me nxënësin e tij, tek gjithë secili që kryen një detyrë dhe një punë të vetën, po nuk e kryen me amanet. Wallahi, është për të çudit që amaneti ka fillu të zbehet edhe tek ata cilët janë besimtarë dhe janë musliman, të cilët e falin namazin, të cilët e agjërojnë Ramazanin, të cilët e dunë Allahun xhaleshanuhu. Si ka mundësi që është zbe amaneti? Ky urdhëres ose ky obligim kaq i madh, të cilin e obligoi Allahu xhaleshanu dhe na e mësoi nëpërmjet profetit tij Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam edhe në zemrat edhe rradhët e besimtarëve. Kjo është me të vërtetë për t'u bërë merak edhe për domthon për të reflektuar gjithë secili prej nesh me lejen e Allahut xhaleshanu. Feja jonë e bukur vëllezër të nderuar edhe motra muslimane ka baza, themele, ka obligime, ka shtylla, ka degëzime. Dhe ato funksionojnë të gjitha bashkë si një sistem i bukur dhe i mrekullueshëm që i jeshojnë besimtarin dhe jetën e besimtarit. Çdo gjë që hyn në kontekstin e fjalës adhurit është vetëm për Allahun. Stakoja nga mendja. Për askënd tjetër përveç Allahut. Pastaj vijnë obligimet fetare, shtyllat e Islamit. Pastaj vijnë korrektesa, edhe amaneti me Allahun edhe me njerëzit as nuk diskutohet dhe të gjitha funksionojnë si një e tëra. Tu është shumë e rëndësishme edhe korrektesa, siç duhet me Allahun xhaleshanuhu, duhet edhe me njerëzit.
Prandaj do dëgjesh që Zoti siç kërkoi prej nesh falim namaz, t'japim zekat, ta agjërojmë Ramazanin. Allahu xhaleshanuhu innallaha yamuru kumantu addul amanati ila ahliha. Allahu xhaleshanuhu ju udhron juve dhe ju obligon që juve amanetet ti shpijeni tek zotët e tyre, ti leni amanetet tek zotët e tyre. Mos e prish amanetin, mos e humb amanetin, ndërsa profeti alayhi salatu wasalam thot: La iman limen la amanate lehu. Nuk ka besim ai që s'ka amanet. Wala din limen la ahde lehu. Dhe nuk ka fe ai i cili nuk ka besë. Allahu ekber. Sa shumë që janë të lidhur angush, sepse ato janë të brymosura dhe ato janë thellë në karakterin edhe në zemrën edhe në shpirtin e besimtarit. E ato ndërthurën me fen, nëse je besimtari mirë reflekton amanet madhë. Nëse do në Allahun Gjeleshanu shumë dhe ke besim të fort e këzoti, reflekton besë edhe je njëri me besë edhe je njëri me karakter. Nuk mund të jesh besimtari mirë dhe s'ke amanet. Nuk mund të jesh besimtar praktikant shumë i mirë dhe nuk rezaton mirësin, korrektes me njerëzit. Vallaj, e mësojmë Kuranin për mëndësh, e lexojmë Kuranin, po për çfarë mësojmë Kuranin neve? Ja këto ajete që neve i themi nga Kurani famlar, i mësojmë që neve t'i kemi në shpirt dhe t'i vëmë praktik ato, jo vetëm sa përmend si kompjuter, edhe pastaj nuk përputhesh fare me porositë që Zoti Xheleshanu i zbritin Kuranin famlar. Qad aflaha al-mu'minun. Me të vërtetë thot Allahu Xheleshanu kanë shpëtuar dhe janë lumturuar besimtarët. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ata cilët mendrojë falin namazin e tyre. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, ata që nuk merren me fjalët e kota, po merren vetëm me gjërat sakta kur flasin ata që duhet me fol, nuk i vuzin hundët e punë të tjerëve dhe nuk bëjnë llogaritë dhe gjyqjet e tjerëve kur nuk i kërkohet. Dhe ata cilët ruajnë nderin e tyre dhe ata cilët do thoni ka rendit Allahu Xheleshanu cilësit e besimtarve që kanë fitu knajsinë Allahu Xheleshanu fitojnë dynjanë dhe ahiretin, dhe thot, o e ledhine hum li emanatihim wahdi imrahun, mos e arov dha ime dhe motra ime, dhe ata cilit amanetin edhe besën e ruin si gjëtë shtrejnë të shumë, nuk e shkenë dhe nuk e shkelin dhe nuk e thynë besën edhe amanetin, sepse kanë frikë Zotin Xheleshanu dhe din që ato janë të shenjta. Dëgjoj një hadith të bukur që e thot profeti alayhi salatu wassalam. Thot katër gjëra thot, nëse i ke thot, nëse ti ka fal Allahu xhaleshanu. Është i mrekullueshëm vallahi. Katër gjëra nëse ti ka mundsuar Allahu xhaleshanu dhe i ke, pastaj thot mos u bëj merak për asgjë nga dynjaja thot. Mos u bëj merak për asgjë nga dynjaja. E para thot hifdhu amana. E para thot rujtje e amanetit. Sidhku hadith, vërtetësi në folje. Pra të flasësh të vërtetur, mos të shrena, mos shpifësh, mos meresh me fut shere, me fut nga tres mitis njerëzve, mos meresh me përgojime, mos meresh me gjëra, me sharje, me ofendime, mos meresh me i thysh zemrën tjerëve, po të flasësh drejtë dhe të vërtetur. Hivdhu emanet, rush amanetit. Të flasësh të vërtetën, sidhku hadith, o husnu khalika cilë është mirë, nëse të ka orientuar Allahu Xheleshanu për këto treja. Dhe ke edhe të katërt, më pastaj që ushimin e fiton halal katër gjëra, vallahi leti ken tjerët miliardat edhe pozicionet, edhe nëse akoma s'ta ka hap Allahu Xheleshanu ty më i pas, për Zotin mos ja kin zili askujt nëse ke këto të katërta. Pasuria më e madhe që ka njeriu dhe mund t'i falë Zoti janë këto të katërta, siç thot profeti alayhi salatu wassalam nga Abdullah ibn Amr në hadith vërtet. Në qofë se të tjerët sulen që të fitojnë pasurinë dhe pozitët me çdo lloj forme, me çdo lloj rrugë, tiru i amanetin, mos u sulë me to. Nëse tjerët nuk e kanë problem që me shkel hakun e tjerëve, ti mos e bëj këtë punë. Nëse tjerët nuk e kanë problem që ata me lloj-lloj pislliku të arrin diku, ti mos e bëj, sepse ti ke katër gjëra që ti ka falë Allahu Xheleshanu dhe nuk parazohen me gjithçka që mund të arrit tjetri. Përveç kësaj, neve besojmë fort edhe fuqishëm se çfarë është risku i Allahut dhe çfarë është pjesa që të ka dhënë Allahu Xheleshanu u ty, vallahi ka për të tarë vetëm kifrik Zotin dhe kërkoje në formën më të mirë, pra kërkoje në halal me lejen e Zotit Xheleshanu. Nëse u përpoqe në halal dhe nuk arriti mirësia ose ajo që doje të arrisje me halal, pasha Allahun që është një dhe një vetëm, as në haram s'ka pas për të arrit. Stakoje mendjen edhe ndaje trurin, vetëm thjesht njeriu zgjedh formën si e fiton riskun, se Allahu e ka ndarë riskun për gjithë secilin prej nesh.
Nëse zgjedh me haram, e bën e haram, e nëse zgjedh me halal, e bën e halal, e ka për shpërbly Zoti Xhelaluhu. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Pasha Zoti nuk beson. Pasha Zoti nuk beson me kuptimin që se ka besimin e plot. Than kush e i dërguar Allahu? Tha ai i cili thot, komshiu i ti nuk është i qet nga plerat edhe nga pisliqet, nga mundimet që i bën komshiu i ti. Imagjino, ti fuzësh siklet dhe ti fuzësh stres komshiu, wallahi thot, nuk është besimtar i mirë, thot profeti alayhi salatu wassalam. Men ghashana fe leysa minna, ai i cili na mashtron ne, nuk është prej nesh. Si mundet besimtarit mashtroj, si mundet besimtarit bëj hile, si mundet besimtarit hajm pesh, si mundet besimtarit gënjej, si mundet besimtarit të bëj manovra në punë, në biznes, nuk mundet vallahi. Hec me drejtë ka për ta bëu Zoti xhelashanu drejt, me lena Allahu xhelashanu. Për ta mbyllë fjalën time. Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam i ishte profeti më i madh që dërgoi Allahu xhelashanu. Po para se t'i vi profecia të dërgumit Allahut, a i quaj nga të gjithë njerëzit ishte i afirmum el emin, besniku, i sinqerti, që kur nuk e njifte hilen edhe pislikun, që kur nuk njifte të fliste keqe dhe të lëndote njëri, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salam, po t'i shikosh gjithë profetet Allahut, gjithë njerëzit që i ngriti Zoti, kanë hec me sinqeritet, kanë hec me mirësie, kanë hec me amanet e me korrektes. Musa alayhi salam. Amanetin që të regojnë momentin që i mbush i uj, që i mbush i uj, dy vajzave, Shuaibit a.s. Amanetin që të regojnë, me korektesën që të regojnë, me nderin që rujti, me gjithë, Allahu Xhelaluhu e gradoj dhe e ngriti shumë. Vallaj e thni me drejt mos e humbni amanetin, të regojni korekt me njerëzit se kjo është peshe madhe dhe ka për të pyta Allahu Xhelaluhu. Vallaj dikush kujto edhe i gëzohet diçka e që mund ta fitoj për momentin, po zemrat që thyn. E lutjet edhe mallkimet që vin kur i shkel tjetrat edhe kur i bën hile edhe kur e thyn amanetin edhe besën. Shpirtin që ke lëndu, vallaj dyrët e qellit hapi ka. E nuk i dihet se si të vjen përgjigja prej Allahut xhaleshanhu për ato gjëra që i ke hyrë në hak tjetrit, Zoti na ruaj të si ke marrë amanet edhe besë. E lut Zotin na falet, na mëshiroj. Amin.